Akademia Undulimi Diamond Beauty sot në një atmosferë solemne nda u diplomat për të gjithat ata kandidat që kishin ndjekur një trajnim profesional për frizere dhe make-up. Ky trajnim gjithsej ka zgjatur 200 orë, ku 120 orë janë paraqitur për praktik me drejtoreshën e Diamond Beauty Ajnura Meti, e cila ka ndjekur trajnime dhe ka bashkëpunuar me stilistë të njohur në rang ndërkombëtar, siç është Jelis Kaja dhe Samet Koza. 60 orë teorike ku kandidatët kanë pasur mundësi të ndjekin ligjëratën nga doktor Resha Lidia Antonovska, si dhe 20 orë të tjera ishin paraqitur për testim. Sot ndjehem shumë i lumtur kur shoh të gjithë këto kandidate, të cilat me shumë siguri dhe mburje kanë ndjekur këtë kurs. Që tashmë janë profesionalizuar në këtë drejtim. Kuptohet se çdo femër mund t'i dalë nëse ajo dëshiron. Prandaj ne së bashku në sezonet e ardhshme të trajnimit do të japim maksimumin. Ashtu si që bëm edhe këtë sezon, duke motivuar çdo femër e cila vendos që të trajnohet në këtë kurs, të cilat na besuan neve për sigurimin e ardhmërisë së tyre. Gjithashtu i faleminderoj të gjithë ato persona që më motivuan për të përfunduar këtë projekt. Ndryshe të gjithë kandidatët pas përfundimit të trajnimit prej 200 orësh nga Akademia Undulimi Diamond Beauty janë pajisur me dy diploma, një për frizere dhe një tjetër për make-up. Drejtoresha e Diamond Beauty njëherit përgëzoi të gjithë kandidatët duke ju dëshiruar suksese të më të tjeshme.